Hetimet për zbardhjen e mëtejshme të korupcionit të gjyqtares arrestuar një ditë më parë së bashku me një avokat dhe një shef të Departamentit të Drejtësisë në Universitetin e Durrësit janë intensifikuar mëtej. Ngjarja për të cilën veproi SPAK ka ndodhur në 5 korrik, kur është arrestuar Orion Bali gjatë operacionit policor të koduar Perimetri, nën akuzën e dhënies ndihmë për kalim të palishëm të kufirit. Top Channel shkruan se të arrestuarit për këtë çështje korruptive janë Nejton Bali, Claudio Zhilla, Skënder Demiraj, të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë konsumuar veprën penale të korrupsionit aktiv të gjyqtarit, prokurorit apo funksionarëve të tjerë të drejtësisë, duke i dhënë shtetases Mimoza Margjeka me detyrë gjyqtare, aktualisht e komanduar në gjykatën e apelit në Korçë nëpërmjet bashkëshortit të saj, shtetasit Arben Cara, një shumë prej 6.000 euro si përfitim të paligjshëm. Por për hetimin e çështjes kanë shërbyer edhe përgjime telefonike. Në telefonata, avokati Demira i flet me Claudian Zhillën që jeton në Korçë dhe e pyet për njohjet atje, dhe më pas i shkrua në datën 22 korrik edhe emrin e të burgosurit që i kishte dalë seanca e gjyqit. Avokati Demira i flet me Zhillën duke e pyetur për njohjet dhe ai tregon se një carën që e ka gruan nga Tropoja, që bëhet fjalë për gjyqtaren Margjeka. Për gjyqtarin tjetër nuk është e sigurt, thot njëri prej tyre. Ndërsa në datën 23 korrik ka një tjetër përgjim ku avokati komunikon me Claudio Zhillën, i cili i thotë se e ka lënë për nesër për t'u takuar dhe i konfirmon datën e gjyqit. Të gjitha bisedat janë tashmë pjesë e dosjes ku është folur edhe me shifrat e parave që janë paguar për lirinë e Balit përkundrejt garancisë pasurore.